Lumente venditon janë kthyer në kanale ujërash të zeza, ku derdhen banjat e qyteteve të industrive të ndryshme dhe kjo situatë është kretësisht e patolerueshme. Kështu shpreh nga Lezhë ministri brendshëm Sander Leshaj gjatë një inspektimi mjedisor që zhvilloi në Lumindrin. Sipas tij ka nisur një plan veprimi për eliminimin e ndotjes së lumeneve, pasi në këtë mënyrë shërbejmë dhe turizmit. Konstatojmë keqardhje që vijat ujore, lumente venditon pak a shumë janë zgjatimet të banjove të qyteteve, banjo të familjeve shqiptare, dhe banjo të industrive shqiptare, gjë që është krejtësisht e palejushme, krejtësisht e papranueshme. Do të angazhohemi fort në kuadrat një programi dhe një përpjekje serioze të policisë dhe të IKMT-s për të ndryshuar rrënjësisht situatën në këtë drejtim. E thashë edhe një herë, krejtësisht nuk na nderon dhe ne nuk mund të pretendojmë të zhvillojmë turizëm, të zhvillojmë ekonominë nëse lumenti i shndrojmë në kanale ujër zeza. Kemi filluar në Tiranë me lumin Erzente, të cilin do ta kemi nisur nga burimi deri në derdhin e tij për të ndërprerë çdo derdhje ujër zeza në lum. Po kështu synojmë që edhe në Lezhë të mendojmë për diçka të tillë. Sigurisht u ka ndotës të mëdhej, ka shumë ndotës industrial, ndotës urban, ndotës individual. Por qëllimi është që ti ndërpresim gjithë derdhjet dhe lumenjt të kryejnë atë funksion që i ka bërë Zoti, të sillin ujë të pastër në krahët e qyteteve tona, sepse gjithçka që e hedhim të lumë e marrim prapë mbrapsht, ose kur shkojmë në plazh, ose kur hamë perimet. Ministri Leshaj palajmëroi masat e forta administrative dhe ndjekje penale për ndotësit. Zot ndalohet asnjë çast dora ndaj kujtdo që guxon me vetdije apo pa vetdije të bëjë dëme të parikuperueshme në mjedisin tonë. Shqipëria sot mbrohet në këtë front. Duke mbrojtur mjedisin, ne mbrojmë Shqipërinë. Motivimi i policisë dhe i IKMT-s, të cilat tashmë punojnë së bashku, pra sot IKMT-ja dhe policia janë praktikisht një strukturë. Dhe në të gjitha rastet, në çdo rast çënimi të mjedisit, goditja është në dy plane. Së pari është goditja administrative përmes gjobave të forta, jo simbolike, po të forta, dhe e dytë është goditja penale, sepse këto gjitha janë dhe krime penale të parashikuar nga kodi penal. Pra në çdo rast, IKMT-ja jep një gjobë të fort dhe fillon masat administrative, ndërkohë që policia fillon automatikisht hetimin penal ndaj gjithkujt që bën këtë dëme dhe këto krime ndaj mjedisit, ndaj shtëpisë tonë përbashkët. Gjatë inspektimit në Lumindrin, ministri brendshëm Sander Leshaj shoqëroi nga kryeinspektorja i IKMT-s Dallën Dyshe Bici dhe drejtuesit lokal të Lezhës.